Oggi si sta in casa perché piove, infatti in giro non c'è nessuno. E diela shënon ditën e 17 jetesës në rrethana të Tempo. jashtëzakonshme për banorët në të ashtu quajturën zonë kuqe në Italinë e Veriut. Situata nuk po përmirësohet. Të dhënat zyrtare tregojnë një rritje galopante të rasteve në mbar vendin, çka detyroi qeverinë të miratojë masa të reja radikale për të frenuar përhapjen e koronavirusit. Së bashku me 10 mijëra familje të tjera, mësuesi Marcio Toniolo thotë se ditët duken edhe më të vështira dhe pa rrugdalje nga realiteti i ri që ka krijuar koronavirusi. Në qytetin e Che tij, cosa San fa? Il Fiorano, në corchetto? rrugë nuk ka Ecco këmbë così. njeriu. Ieri mattina sono andato a vedere la squadra di volley in cui gioca mia cugina, che è la squadra di Codogno. Dje në mëngjes vajtat shoku shërirën time, që është volejbolliste me ekipin e Codogno's. Filluan të bëjnë sërish stërvitje në një park të vogël në fshat. Kur i sheh vajzat tek stërvitjen është shumë prekse, por të ngrehet dhe moralin. La gente che passava era. Njerëzit po përdorin maska dhe dezinfektantët. Bisogna davvero collaborare adesso. Duhet të bashkëpunojmë, për ndryshe do të përballemi me një problem edhe më të madh. Spitalet janë plot dhe nuk ka më vend për pacientë të rinj. Të gjitha klinikat janë të mbingarkuara dhe përballen me vështirësi. Doktorët mungojnë. Situata është e komplikuar. In sovraccarico e in difficoltà. Gjatë këtyre ditëve të izolimit, vajza e tij, 2-vjeçare Bianca, ka nevojë për vëmendje të vazhdueshme. Edhe vizatimet e saj janë ndikuar nga koronavirusi. Nevojë për kujdes ka edhe gjyshi 87-vjeçar Gino, i cili vuan nga demenca dhe ngrihet në orën 2 të natës i bindur se është mëngjes dhe është koha për të dalë. Për ta mbajtur të zënë me punë, familja i jep atij detyra të ndryshme.